Sot p'ju la mënyrën teme si me përgatit këtë kek të thjesht me zërdelia. Del i butë, i shkriftë, me një shije të mrekullueshme. Fillojmë me recetën, janë thellë, hedhim vezë, sheqerin, përzim mirë mirë, tu përzi, shtojmë vajin, kosin. Masanej hedhim miellin triplo premium të fabrikës Diamond, që është perfekt për çdo gatim. E kena përzi me fryrësin, përzi mirë derisa masa të bëhet homogjene. Masanej shtojmë zërdeliat e preme në copa, i përzim mirë mirë sa të bashkojnë me brumin dhe i hedhim në tepsi me letër furrë. Hapim mirë këtë sipërfaqen, si përvendosim zërdeliat e preme për gjys, ju hedhim sheqer e kane dhe masanej e fusim mu pjek në furrë para ngrohtë në 180 gradë derisa të jetë gati.